Përshëndetje të nderuar miqtë e mi. Fillimisht një herë dua t'ju uroj të gjithëve gëzuar festën e Kurban Bayramit. Le të jetë kjo një ditë e dashurisë, solidaritetit, paqes, mirësisë dhe shpirtit të bardhë. Sot të gjithë festojmë, sot të gjithë kremtojmë. Është vetëm festë që ulën të gjitha standardet jetësore, domethënë të gjithë jemi njësoj, pa dallime, të gjithë jemi një. Dhe pikërisht do të doja të ndaj me ju një foto të gëzueshme. Njeriu në jetë sakrifikohen, njeriu në jetë kalon lloj-lloj sfidash, njeriu në jetë ballafaqohet me çdo realiteti. Dhe personazhi i cili na mori zemrat, personazhi i cili na bëri ta duam të gjithë, personazhi i cili na bëri që ta komentojmë, ta studiojmë, ta hulumtojmë jetën e tij, veprën e tij, njeriu e tij, pas një periudhe të gjatë 7 mujore, të lodhshme, sfiduese, ballafaquese me veten, bëri një ndryshim të bukur në jetë, një ndryshim që sot ndoshta më shumë se kur feston i gëzuar në jetën e tij dhe na mësoi të gjithë neve që të mos humbim kur të besuarit në jetë. Do të ndaloj pikërisht tek gjesti. Mezi prisja që gjesti të ndante në Instagramin e tij një foto me familje, një foto me nënën, me babain, me vëllezërit, çunat e xhajës, domethënë ashtu siç tradita të paktën në vendet tona është. Ne shqiptarët ndajmë momentet e bukura, por gjesti siç duket Instagramin e ka përzgjedhur që ta ketë më profesional, vetëm bazuar në punën e tij. Gjithsesi, ai dje dukej shumë i lumtur dhe i gëzuar teksa po kremtonte me vllaun e tij, sepse festa në familjen e tyre ka nisur që në ditën që ai ka fituar. Dhe me këtë fotografi unë dua që t'i uroj Gjestit të gëzuar festën e Bayramit. Sonte Gjestin e kemi në një klap pranë fshatit të tij në Pavlan, në Pej, dhe me dashurinë më të madhe do ta ndjekim koncertin e tij dhe do të shohim të surprizën e madhe për të cilën flitet lart edhe poshtë.